Mirëmëngjes, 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 mirëmëngjes. Jemi këtu sy më sy dhe kemi gjëra për të folur sepse jemi në fazën kur rruga drejt 11 majit po shkon drejt finishit dhe kur disa gjëra janë kthjelluar, si për shembull kush i fiton zgjedhjet. Në të gjitha sondazhet e opinionit publik, në të gjitha kanalet është shumë e qartë se pyetjes kush i fiton zgjedhjet ka një shumicë shumë më të madhe se ajo që voton normalisht Partinë Socialiste, që thotë i fiton Partia Socialiste. Dhe ndërkohë jemi në kushtet kur ka një dëshpërim të madh, dëshpërim shumë të madh në anën tjetër, një dëshpërim i cili reflektohet edhe në pasqyrat e kënetës mediatike. Reflektohet në pasqyrat e kënetës mediatike sepse në këtë vend ku në pasqyrat e kënetës mediatike ka shumë ankesa dhe ka shumë pretendime se jetohet në një autokraci, faktikisht, horizontalisht, nuk lihet gjë pa thënë për mua, nuk lihet gjë pa thënë për qeverinë dhe për Partinë Socialiste, që është forca që qeveris, madje edhe për vetë popullin. Populli së fundmi në këto pasqyra konsiderohet, citoj, i sëmur. Është një popull i sëmur, sepse në shumicën e tij dërrmuese mendon se vendi po ecën në drejtimin e duhur. Është një popull i sëmur, sepse sipas tyre gjithmonë shikon që Shqipëria është në prag të një finishi historik, anëtarësimin në Bashkimin Evropian. Është një popull i smur sepse shikon që merr sot paga shumë më të larta, që është fakt. Është një popull i smur sepse shikon që në të gjitha aspektet ka progres. Në të gjitha zonat e vendit ka progres. Në të gjithë sektorët ka progres. Patjetër që ka ende shumë për të bërë dhe prandaj jam këtu, prandaj jemi këtu, prandaj të kërkojmë mandatin e katërt. Dhe në këtë dëshpërim të madh ka pastaj disa elementë të tjerë. Një element interesant shumë është gjuha ime. Flitet për gjuhën time. Flitet për gjuhën time që pas kam thënë e pas kam bërë gjëra që askush nuk i bën. Po cilat janë këto? Çfarë kam thënë unë faktikisht? Unë akoma sot nuk e kuptoj se në cilën nga gjërat që unë kam thënë, kam bërë gjësendi tjetër përveç se kam komunikuar hapur me publikun. Ka një gjë, ka vetëm një gjë për cilën kam kërkuar ndjesë dhe edhe aty ka qenë një gabim krejt pa dashje, por ama gabim për cilin kam kërkuar ndjesë kur kam folur për autizmin politik. Autizmin politik, për të gjithë ata që janë të interesuar dhe mund ta kërkojnë, është një term i përdorur në literaturën politike dhe akademike, nuk është diçka e krijuar për të thyer apo për të lënduar askënd, mirë po, dhe me shumë të drejtë, dhe këtë u desh të gaboja që ta mësoja, prej disa kohësh konsiderohet i papërshtatshëm. Dhe diku kishte mbetur në mendjen time, e doli pa dashje, krejt pa dashje, duke folur. Dhe patjetër që i gjendur në kushtet kur ndjeva se mund të kem lënduar prindër të fëmijëve autik, Kërkova ndjesë, shumë sinqerisht. Dhe patjetër që mund ta pretendoj këtë gjë, nuk është hera e parë që unë gaboj. Kam bërë edhe në ndonjë rast tjetër atë që duhet të bëjë dikush që gabon, kam kërkuar ndjesë. Tani, ma gjeni dot një tjetër udhëheqës politik shqiptar që ka kërkuar ndonjë ndjesë? Unë nuk e kam parasysh ndonjërin edhe nuk di që ndonjëri të ketë kërkuar ndjesë. Ndërkohë që kur vjen puna tek gjuha, si shpjegohet që këta njerëz të cilët çdo natë, çdo natë, çfarë nuk thonë? Çdo natë flasin me një gjuhë ekstreme. Ekstreme. Unë personalisht jam shënjestra kryesore e kësaj gjuhe. Kriminele, hajdute, mafioze, çfarë nuk thonë? Çfarë nuk thonë? Asnjë provë deri më sot. Asnjë provë deri më sot. Vetëm dokra. Vetëm llafe. E pi verën 33.000 euro. Lëshohet një, një, një fjalë në rrugë. Edhe përsëritet, edhe përsëritet, edhe përsëritet dhe bëhet e vërtetë. Dhe pastaj kthehet në akuzë. Dhe pastaj akuza komentohet dhe pastaj për këto komente ti je fajtor. Po ça ça është ky muhabet? Ndërkohë që unë personalisht Mendoj se në ato që them, kur përdor një gjuhë simbolike, kur përdor metafora, merrem me thelbin e çështjes. Thonë ç'është ky muhabet? Edi Rama bën fushatë një herë timoni, një herë tepsia, një herë ë ë pasaporta tani ka dalë. Po hajde t'i marrim me radhë. Hajde t'i marrim me radhë të tëra edhe të shofim si kanë rezultuar. Kur unë thosha, ma jepni timonin, që të drejtoj pa të tjerë në prehër, sepse ndryshe s'bëhet reforma në drejtësi. U bë apo s'u bë? Dua një drejtësi që godet majtas dhe djathtas. U bë apo s'u bë? Kush e bëri? Stamo Dumo e bëri? Timoni pra. E bëri Timoni. Sepse nëse nuk do ishim forca e vetme në qeveri, me këtë vendosmëri nuk bëhej reforma në drejtësi. Të gjithë ata që janë rreth rrotull nesh nuk e duan SPAK-un, nuk e duan këtë që po ndodh. Dhe pastaj kthehen në anën tjetër, kërkojnë ta përdorin SPAK-un, kërkojnë të përdorin thellimin e luftës kundër korrupsionit si një argument pse ne nuk duhet të votohemi. Ky është kulmi. Kanë gjysmën e gjysma e qeverisë është në burg, si mund t'i votoni këta hajdutë? E para punës një herë që s'është kështu. S'është kështu se po t'i marrësh qartësisht t'i numërosh edhe të shofësh cilësisht se për çfarë bëhet fjalë, nuk është fare kështu e para punës. E dyta e punës, ata të cilët kanë pasur probleme dhe kanë probleme me drejtësinë dhe kanë qenë në qeveri, janë anëtarë kabinetesh të mandatit të parë, mandatit të dytë, të fillimit të mandatit të tretë, por nuk ka rëndësi kjo. Ça ka rëndësi? Ka rëndësi fakti që ne jemi në mbështetje të këtij procesi. Ne nuk i vëmë pushtetin politik si, si karrocën para kalit pushtetit të pavarur drejtësisë, të cilën kemi pavarësuar ne dhe askush tjetër. Çfarë thonë këta tjetër? Këta thonë që fushata e Partisë Socialiste, fushata e Edi Ramës është tallava, është tallje me këtë, është tallje me atë, po si ka mundësi, po si është e mundur, po si është e mundur. E para punës një herë, këta nuk dinë ç'është tallavaja një herë. S'kan fare idenë se çfarë është tallavaja. Këta janë, këta janë përbuzës të kulturës shqiptare. Po, po, këta janë përbuzës kulturës shqiptare. Këta janë përbuzës të atij fondi thesaresh që ka krijuar kultura jonë, ato që janë. Dhe nëse ne hapim Bëjmë një takim të madh me njerëzit tanë. Kush na ndalon ne që aty edhe të përdorim këngë që janë nga thesari i kulturës sonë, sipas qarqeve, edhe të përdorim valle? Kush na ndalon ne? Kush e ka shkruar këtë që kur mblidhen njerëzit në një takim të madh elektoral, a duhet vetëm të rrinë të dëgjojnë fjalime në diell me orë të tëra? Kush e ka shkruar këtë? Pastaj, më falni, po ju them diçka pa modesti. Që kur unë merrem me fushatë elektorale, merreni, shikojini, analizojini se si ka ndryshuar edhe të tjerët. Kush i solli për herë të parë njerëzit të ulen në takime? Që tani të tërë i ulin njerëzit në takime. Kush i solli? Për të ulur si njerëz dhe për të dëgjuar, jo vetëm thjesht mblidhu dhe ulëri në këmbë. Dhe edhe po ju them prapë që edhe kjo historia me këngët e me vallet, do ta shikoni që do ta përdorin dhe tjerët më vonë. Ça janë këto histori? Tjetra, jo merresh me bufin, jo programi, jo këto. Po pse merreni ju që merreni me analizat, ju që merreni me opinionin publik, pse merreni ju me një të njëqintën, se është 1/100, është një minutë në ditë? Edhe në fjalët e mia, unë nuk flas 95% kohës as për bufin, as për kënetën, as për lulin, as për vrenozin, as për, as për, as për. Unë flas për sfidën historike që ka Shqipëria. Po si është e mundur që në këtë takim me historinë, si është e mundur që në këtë takim me historinë nuk ka asnjë interes, nuk ka asnjë reflektim serioz, nuk ka asnjë informacion normal se ç'është ky moment historik për Shqipërinë, ça janë negociatat, si bëhen negociatat, pse është e rëndësishme të mos humbasim asnjë ditë, si ka funksionuar Europa në gjithë këto vite etj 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 etj, por ulen atje edhe zdërhallen duke u marrë, jo kjo video këtu, jo kjo video aty, jo ky ça i tha, jo ky ça i tha. Pastaj tjetra, po mirë mos, si ka mundësi që ngrihet një akuzë që unë me demek i pas kam thritur fëmijët dhe i pas kam thënë që më shikoni mua lakuriq? Po ka turp më të madh? Ndërkohë që unë takoj votuesit e parë dhe tregoj një histori që është një histori e trishtueshme. Shumë e trishtueshme. Dhe këta, të cilët nuk kanë pyetur për fëmijët kur më kanë nxjerrë mua lakuriq nëpër Shqipëri. Nuk pyetën këta për fëmijët kur më nxorën lakuriq. Nuk pyetën këta për fëmijët kur i tregonin shqiptarëve shiko se ky ka dalë lakuriq, a thu se kisha bërë një krim unë që kisha dalë lakuriq kur isha në punën time, në rinin time, në lirin time nëpër Europë. Ha? Dhe këta që pastaj për të treguar që këta janë shumë të revoltuar, çfarë bëjnë? Çfarë bëjnë? Shkojnë në Korçë. Shkojnë në Korçën e kulturës, shkojnë në Korçën e serenatave, në Korçën e ballove, në Korçën që quhej Paris i vogël, pikërisht për gjithë këto arsye, dhe aty e merr fjalën lideri i vërtet i tyre, Ilir Vrenozi. Juve mendoni që unë bëj shaka, unë s'bëj shaka fare. Lideri i tyre i vërtet është Ilir Vrenozi. Edhe për të treguar se sa gabim kam bërë unë, shfrenojnë gjuhën në një farë feje që s'merret njeri, nuk merret njeri, nuk e thot njeri, ore si mundet një parti politike të mblidhet e të bëj miting e të ekzaltohet rreth fjalëve më të ulta të shqipes të ulëritura në mexhlis. Si është e mundur? E pra, këto janë historitë banale të këtyre ditëve, ndërkohë që unë jam këtu për të parë sy më sy të tërë, edhe për t'ju thënë që i nuk është as pak e vërtet. Nuk është as pak e vërtet që kjo na qenë ka një fushat pa tema, pa çështje. Kjo është fushat me një çështje shumë të madhe kombëtare thelbësore, që është takimi me historinë në 11 maj, që është mundësia historike që ne kemi, fati ynë, që janë përputhur yjet të Shqipërisë dhe të BE-s, për të përmbyllur një histori të pafundme drejt. Drejt shkrirjes plotë me Europën. Për të qenë më në fund Europë me ligje, me zakon. Si qenka kjo histori kështu? Si qenka kjo histori kështu? Se më duhet mouse këtu. Ja urdhëro tani. Fillojmë çik me. Bedri Kuqa. Votoni Noc Rroku për pasaportën europiane o dele. Urdhëro. Këta që ankohen me demek për gjuhën time, se ju djeg. Ju djeg, se natyrisht, unë gjuhën e kam shpatë. Nuk e kam pelte, e kam shpatë. Por ama është gjuha që kam mësuar nga mësuesit e mi. Dhe mësuesit e mi janë Fan Noli, Faik Konica, janë ata shpatarët e mëdhenj të gjuhës shqipe. Kështu që patjetër, po unë ama në 20 e kusur vite në këtë arenë, kurrë s'i kam thënë njeriu hajdute, kriminele, mafioze, vrasëse, se këto janë akuza penale. Nuk luftohet me akuza penale në mexhelisin politik. Metafora patjetër, sarkazëm sa të duash, dhe jam gati të vë bast me kë të doj, që asnjë fjalim i imi, asnjë replikë ime në parlament, nuk do të ishte e papranueshme në arkivin e Parlamentit Britanik, në arkivin e Parlamentit francez, në arkivin e Parlamentit italian. Po kur nuk e njeh historinë e oratorisë politike, kur nuk e di se ç'është debati real, kur nuk ke idenë e kufive real në debat, flet kështu. Dhe Bedriu s'ka asnjë faj. Si Bedriu flet bufi i kënetës ku Bedriu noton. Si Bedriu, madje një shkallë më lartë është Ilir Vrenozi, lideri i vërtet i asaj partie. Në Europë jemi, thot Bedriu, dhe e dim që pasaportet nuk zgjidh asnjë gjë, o gomer, o fundërrina, urdhëroni. Ja, kjo është kultura e atyre që më tregojnë mua gjuhën, e më tregojnë mua se si flitet, e më tregojnë mua se si komunikohet. Shikojeni. Pasaporta, thot, nuk zgjidh asgjë. O Bedri, pasaporta zgjidh një gjë të pazgjidhur prej shekujsh. U jep shqiptarëve statusin e dinjitetit europian të barabartë me të gjithë europianët e tjerë. Dhe ai status përkthehet në shumë gjëra, o Bedri. Në shumë gjëra. Me atë pasaport je qytetar i lirë dhe i barabartë i një territori shumë më të madh se sa Shqipëria, që është gjithë territori i Bashkimit Evropian. Në të gjitha drejtimet, që nga studimet, që ty s'të interesojnë, kuptohet se ti je pa shkollë, duket ka mënyra se si flet, që nga studimet tek e drejta e punës, tek sigurimet shëndetësore, tek sigurimet shoqërore, njohja e pensioneve, transferimi automatik i tyre, e të tjera, e të tjera, e të tjera. Ajo pasaporta do t'i japi mundësi shqiptarëve që me pasaportën shqiptare në Greqi, në Itali, e kudo që të jenë, të zgjidhen në këshillat bashkiak, si shqiptar. Nuk ka nevojë të jenë as grek, as italian, as francez, si shqiptar. Të zgjidhen në këshillat bashkiak. Të zgjidhen po morën votën kryetar komunash e kryetar bashkish. Qytetarë që jetojnë atje, që kanë familjen atje, që punojnë atje, edhe zgjidhen. Të zgjidhen në parlamentin europian. Pa pas nevojë të kenë pasaportë italiane dhe greke, ti Bedri. Dhe atë pasaport mund ta përdorin për të gjitha, përveç se për një gjë. Nëse duan të bëhen deputet apo ministra në parlamentet e vendeve të tjera të BE-s, duhet të jenë në shtetas normal të BE-s, të atyre vendeve të BE-s. Kuptove, Bedri? Dhe kush i thot dele popullit? Kush i thot dele popullit? Ose kush i thot dele një tërësie njerëzish që janë shumica, nuk kupton asnjë gjë. Nuk kupton asnjë gjë. Do të jetë vërtet historike, thot Xheku Bruma Ruku. Xheku Bruma Ruku quhet. Do të jetë vërtet historike sepse më keq nuk do ketë. Provojeni se neve nuk vëmë mend mirë na e bëjnë. Po mirë mor Xheku, çfarë për çfarë për shembull do jetë më keq se më keq nuk ka sipas teje? Ë? Çfarë për shembull? Shqipëria e sotme është Shqipëria e kujtdo që do punën edhe që i beson punës. Dakor? Për parazitët është e vështirë. Jam shumë i qartë që është e vështirë. Por ama, për kë i beson punës dhe për kë do punën, Shqipëria e sotme është më e mira që ka qenë ndonjëherë. Në të gjitha drejtimet. Po ku mendohesh ti se çfarë flet, thot Valbona, vetëm batuta dhe ironi bën. Nuk e di a i bëni ndonjëherë analizë ndërgjegjes suaj, ju qofshi që flini natën. Po për çfarë për shembull e ke fjalën? Për cilat batuta dhe ironi? Unë nuk bëj vetëm batuta dhe ironi. Unë bëj dhe ndonjë batut dhe patjetër bëj edhe jo ironi, bëj sarkazëm me kundërshtarët që nuk më kanë lënë të vdekur dhe të gjallë të shtëpisë time, të familjes time, nuk kanë lënë të rritur e të moshuar e të mitur në shtëpinë time pa u marrë e pa e mbuluar me balt. Prandaj, do më falësh, po nuk jam në kushtet kur mund më gjykosh ti, Valbona. Më vjen shumë keq. E para. E dyta, politika dhe beteja politike është të luftim, pa tjetër. Me mjete paqësore, sigurisht. Me fjalë. Dhe gjuha shpat. Kush nuk e ka gjuhën shpat, nuk duhet merr në politikë fare. Nuk duhet hy fare në betejë. Dakor? Por ama, kur duke cënuar familjet, kur duke cënuar njerëzit e tjerë rreth rrotull dhe kur edhe duke cënuar vetë kundërshtarin përtej sarkazmës. Okej? Po, thot Pranvera Hupi, i vjedh fondet e Europës krejt, po jo më Pranvera, jo, jo, jo. Nuk funksionon kështu Europa. Nuk funksionon kështu. Fare. Hiç, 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 hiç. Nuk funksionon kështu. Nuk jep Europa fonde kështu që t'i japin valixhe që valixhja të zhduket. Nuk funksionon kështu. Ti s'të falet asgjë, se shkove në Dibër dhe ofendove burra Dibran, por s'ke faj ti jo, kanë faj ata gra dhe ta femra Dibran që të ndanë hapësirën për të ofenduar. Unë nuk kam ofenduar asnjë burr Dibran ti zonjë Gjilda. Unë kam thënë shumë thjesht diçka që po ta përsëris prapë në mënyrë metaforike natyrisht. Natyrisht. Kam thënë gjysmat. Kam shpjeguar një elektoratin dhe kam thënë që 56% e grave shqiptare dhe e vajzave shqiptare dhe kjo është domethënia më e madhe për të gjitha këto broçkulla që thuhen vërdall. Kjo është përgjigja më e mirë për të gjithë ata që për natë, për natë, për natë, në të gjitha pasqyrat e kënetës mediatike vetëm konfuzojnë, helmojnë, çorodisin miletin me muhabete që nuk kanë asnjë lidhje me realitetin. Fare. Fakti që 56% e grave dhe vajzave që janë pjesa më e shëndetshme politikisht sepse janë më pak e prirura për të ulur e për të harxhuar kohë të tërë nëpër kafene duke u marrë me llafe dhe me thasheteme, mbështet Partinë Socialiste. Dhe unë kam thënë që 56% e grave mbështetin Partinë Socialiste. Kjo është statistik, është anket, në disa qarqe shkon deri 65%. Shumica e votuesve të parë mbështetin Partinë Socialiste, tek burrat jemi më afër, megjithëse është më shumë se gjysma, po më afër. Dhe unë kam thënë, ne na mjafton shumica 56% e grave, 55% e votuesve të parë dhe gjysma e burrave, se gjysma tjetër janë çyryk. Dhe pse kam thënë janë çyryk? Nuk kam thënë janë çyryk individualisht, kam thënë çyryk politikisht. Dhe përsëris prapë dhe i rri prapë, sepse të shkosh me kënetën dhe të mos kuptosh momentin historik në cilin është sot Shqipëria, ka i problem shumë madh. Kjo është logjika e fjalës time. Dhe kjo është arsyeja pse gratë dibrane. Dhe pse burrat dibranë që kuptojnë dhe që vlerësojnë edhe gratë, nuk janë fare të fyer, përkundrazi. Përkundrazi, dhe do t'i shikosh në zgjedhje. Do t'i shikosh në zgjedhje, apo pastaj do vijë ajo fjalia, siç thoshin ca çyryk atje në ato pasqyrat e kënetës natën, që mbahen për analistë. Është popull i sëmurë ky, se mendon që gjërat po shkojnë në drejtimin e duhur, ose i ka blerë Rama, domethënë 800 e kusur mijë, që mund të shkojnë 900 e kusur mijë, mund të shkojnë afër 1 milionshit këtë herë, në qoftë se do ju mundësohet gjithë emigrantëve vota e tyre, se ka pas ca probleme DHL-ja me sa kam dëgjuar, i kam blerë unë. Zoti i madh. Po po, ku je në Big Brother me një ndjesë kolojmë apo ke harruar postin që ke edhe për pak kohë, ja urdhëro. Është një mobilizim i gjithë luzmës së kënetës dhe prandaj po i marr dhe po ju referohem sepse flasin njësoj si bufi, flasin njësoj si kukumjaçkat e kënetës. Tani do thoni ju pse i përdor këto fjalë, po se ashtu janë mër. Metaforikisht janë ashtu. Kënet do të thotë ujë i ndënjur. Dhe ka ujë më të ndënjur se sa ai uji që me demek do e lëviznin primaret dhe në atë ujë të ndënjur u mbytën ata që fituan primaret. Si, ça është ajo? Çfarë është ajo? Kur i thua, kur thua, hajde, hidhuni në det hapur, kush del matan, do jetë ai që do marri mandatin për të na përfaqësuar në betejën me palën tjetër. Dhe të gjithë ata që kalojnë matan mbyten, sepse është llumi që i thith. Kjo është këneta politike. Se flasim me metafora. Është shumë e thjeshtë. Se kam shumë energji zë të shkojmë në Elbasan. E ke kthyer fushatën në Palaçollëk, po pse Klajdi? Ku ty Arushit Silva të vinë rrotull gjithfarë speciesh groteske në ciklun e madh të quajtur Shqipëri, ti Shqipërisë, Klajdi, ti dhe të gjithë ata që flasin si ti i merrin të keqen. Kupton? Sepse Shqipëria është sot një vend që respektohet, vlerësohet dhe besohet si kurrë më parë. Sepse Shqipëria është sot një vend që po përgatitet të presë të gjithë Europën këtu. Dhe nuk shkon gjithë Europa të mblidhet diku ku mund të jetë shumë për së largu një vend i ngjashëm me këtë që përshkruan ti këtu. O Rame, ky është Euroatlantik. Lëre Vrenozin tek punët e veta, po shiko kënetën tuaj që po të zhyten ministra dhe deputet. Më vjen ja fjalë e vërtet, më vjen shumë keq. Realisht më vjen keq. Sepse realisht më vjen keq, po ky pse futu këtu ti. Është. Realisht më vjen keq sepse e vërteta është krejt e kundërta. Dhe unë i bëj këtë pyetje njerëzve. E po ta përsëris dhe ty. Niko, Altin Dumanin, e ke dëgjuar ti? Besoj po. Është një prokuror që drejton SPAK-un, një burrë me integritet, profesionalizëm dhe kurajë. Dhe është bërë i njohur pikërisht sepse nën drejtimin e tij ka ndodhur gjëra në aspektin e drejtësisë që nuk imagjinoheshin më parë. Por ka një gjë. Altin Dumani këtu ka qenë. Ka qenë prokuror prej shumë vitesh. Dhe po ky ka qenë. Apo jo. Me integritet, profesionist, me kurajë. Po pse nuk e ke dëgjuar përpara ti, Altin Dumani? As ti dhe askush tjetër. Ë? Si e shpjegon ti këtë? Pse Altin Dumanin nuk e kemi dëgjuar ne përpara, as unë s'e dija që ekzistonte një person me emrin Altin Dumani. Si ka mundësi që ky njeri kurajoz, trim, me integritet, profesionist, nuk ka thirrur një herë një njeri me pushtet që t'i bëjë një pyetje? Gjithë ato vite. Sepse nuk e thërriste dot ti mik. Sepse nuk e kishte shpatën, ishte i çarmatosur. Drejtësia ka qenë e çarmatosur që nga viti 1912 në Shqipëri dhe dikush e armatosi drejtësinë. Unë dhe Partia Socialiste, do ti, s'do ti. Unë që thosha më jepni timonin pa të tjerë në prehër në garën e 2017-ës. Kur mezi i futa në zgjedhje se nuk donin të hynin, donin të bojkotonin zgjedhjet që mos kalonte vetingu dhe të dështonte reforma në drejtësi. Të gjithë ata që sot më përmendin mua, shiko se ka, sa ka, janë gjysma qeverisë në burg. Dhe thosha, më jepni timonin për një drejtësi që godet majtas dhe djathtas dhe shet vetëm drejt. Për kë e kisha unë fjalën? Ha? Si thua ti? Apo mendoja që do ikja në shtëpi. Edhe le ta hante kush ta hante. E pra unë jam këtu. Edhe unë jam krenar për faktin që Partia Socialiste ka bërë një akt që do të mbetet i shkruar në histori. Të gjitha këto komentet, si komenti yt Niko, e të gjitha këto fushatat e llafet e tërcivërcit, do t'i marrë era, nuk do merret më njeri me këto. Kurse historia do të mbajë mend këtë që po të them unë ty. Që një ditë të bukur Partia Socialiste e Shqipërisë dorëzoi shpatën. Shpatën që ka qenë këtu te kjo zyrë që nga 1912. Tek zyra e të parit qeverisë ta kam fjalën. Dhe që përdorej sipas oreksit. Mbretëri, diktaturë, presidencë në demokraturë, siç ishte ajo e bufit të parë, që futi në burg kryetarin e opozitës, shpata ishte aty dhe përdorej për qëllime politike. Vriteshin ministra, pushkatoheshin, vareshin, internoheshin, sakatoheshin, po asnjëherë nga një prokuror dhe nga gjykatës i pavarur, nga i pari. Sot ka ndryshuar. Kush e ndryshoi? Kush e ndryshoi? Stamo Dumo e ndryshoi. Ha? Këto i kupton mirë shumica e popullit. Ky është problemi i madh me ata që i thonë vetes analistë, që janë shëmbëlltyrat më kuptimplota të kënetës, për të cilën u flas, të ujit të ndënjur, që kanë vite e vite që rrinë, shajnë e mallkojnë e kërkojnë revolucione imagjinare. Populli, shumica kupton pikërisht këto që po flas unë. Prandaj ne fitojmë. Dhe prandaj do fitojmë prapë. Dhe prandaj ti Niko do ndihesh i humbur për arsyen e thjeshtë se ti bashkë me Klajdin, bashkë me Yllin, bashkë me Xhildën, bashkë me këtë Valbonën, Xheku, Bruno Rukun dhe Bedriun, jeni në vendin e gabuar. Jeni të lidhur me kënetën, pazgjidhshmërisht deri tani, zgjidhuni nga këneta, bashkohuni me ne dhe do ndjeheni ndryshe, do merrni frymë më lirisht, do ju duket Shqipëria ndryshe, më kupton. Ah, një herë ju kam votue e nuk ju votoj ma kurrë. E drejta jote, s'ka si problem. Uh, bravo se u ngjallën edhe njëherë komunistat se demokratët kanë ikë në Evropë, ja, edhe këtë, po këtë e kishit dëgju njëherë ju, që në Shqipëri kanë ngel komunistat, demokratët kanë ikë në Evropë. Kanë ikë në Evropë se nuk presin t'i çojë ky unë, domethënë me mashtrimet e tija. Um, PS-ja lisi thatë, thot dikush tjetër. PS-ja është përtej të majtës dhe të djathtës, domethënë të marrin vesh pensionistët e majtë që votojnë PS-në si parti e majtë, se PS-ja nuk është e majtë, po është parti e Sorosit dhe oligarkut ndërkombëtar, me qendër mendimi jo në Shqipëri, po diku larg, më shqip se kaq nuk ka. Në fakt, më budallëk se kaq nuk ka ti as, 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 as quhesh, profil fallco i kënetës, kuptohet. Domethënë, më budallëk se kaq nuk ka. Shqip, po budallëk. Unë, kur them, duhet shkojmë përtej të majtës dhe djathtës në 11 maj, do të thotë, do të thotë, që votuesit duhet shkojmë përtej të majtës dhe djathtës. PS-ja është parti e qendrës së majtë. Është parti. Socialiste në emër, progresiste në program dhe patjetër që kur unë bëj thirrje nuk e kam për votuesit e majtë dhe të qendrës majtë se ata e votojnë PS-në dhe do ta votojnë PS-në dhe ata janë garantët e shumë gjërave në Shqipëri. E shumë gjërave në Shqipëri. Duke filluar nga drejtësia e re dhe e pavarur që duhet forcohet. Por unë them duhet shkojmë përtej të majtës dhe të djathtës dhe vota duhet perceptuar si e tillë siç ishte, siç ishte në mars të 92-shit, kur përtej të majtës dhe të djathtës, pra përtej simpative të tyre, se shumë shqiptarë as nuk donin ta shifin me sy Partinë Demokratike, po e votuan në mars të 92-shit, sepse ishte e vetmja zgjidhje dhe zgjedhje në kohën dhe në vendin e duhur në mars të 92-shit, për të ndarë historinë, ishte takim me historinë ai. Pastaj 6 muaj më vonë e treguan mirë se sa i pëlqente Partia Demokratike kur shumica e kundërvotoi dhe pastaj 2 vjet më vonë në 94-ën kur doli Bufi me projektin e referendumit e shkatërruan fare. A më kupton? Kështu që kjo është ajo që them unë, që të jemi të qartë. Ka më shqip se kaq, nuk besoj. E kuptove? Unë them që nëse do doje ta kuptoje, do e kuptoje, po karakteristika kryesore e atyre që janë besnik të kënetës është që janë më të verbër se të verbrit, sepse i kanë sytë po s'duan të shohin, janë më shurdh se shurdhët, sepse i kanë veshët po s'duan të dëgjojnë. Po mirë, voto 5. Po përse? Janë shumë arsye përse. Po i marr disa me radhë. E para, për të mbyllur negociatën në Bashkimin Evropian 2027. Mund t'i mbylli vetëm Partia Socialiste me mua në krye. Askush tjetër. Askush tjetër, nuk i mbyll dot në 2027. Nëse nuk i mbyllim në 2027 negociatat, dera mund të mbyllet, dera e shtëpisë së familjes evropiane dhe këtë po përpiqem të shpjegoj çdo ditë. Po nuk kam mundësi të kem përkrahje në shpjegim nga ata që normalisht duhet bëjnë shpjegime kur dalin netëve nëpër ekrane, sepse ata merren me gjëra të tjera, ata merren me fotografitë e mia nudo, ata merren me videot e mia me Lulin, me Vrenozin, me Dreqin, me Shejtanin, që janë një pjesë shumë e vogël e komunikimit tim intensiv çdo ditë dhe që janë patjetër serioze, nuk janë për të qeshur ato, janë serioze. Kush i merr për të qeshur janë gjëra serioze të thëna me humor, por janë serioze, janë shumë serioze për ata që duan të shohin dhe të dëgjojnë. Tjetra, pse pesën? Pesën sepse prodhimi i përgjithshëm kombëtar i Shqipërisë, kur ne morëm detyrën ka qenë më pak se 10 miliard euro. Në fund të vitit të shkuar kapi 25 miliard dhe në Shqipërinë 2030 do të jetë 33 miliard. Nëse ti do votosh 5. Ti mund mos e votosh, po pikërisht se shumica do votoj 5. Të ardhurat për frymë kanë qenë 3000 e diçka euro. Janë 10.400 e ca euro. Do të shkojnë 15.000. Prandaj duhet të votosh 5. Duhet të votosh 5 sepse pensioni mesatar në sektorin publik do të jetë 1200 euro. Sot është 1000. Më fal, paga mesatare në sektorin publik do të jetë 1200 euro. Sot është 1000. Okej? Paga mesatare e përgjithshme, sektor publik, sektor privat, do të jetë 1000 euro. Sot është 830. Ka qenë 320. Që të jemi të qartë, se si ka qenë, domethënë, kur ne kemi marrë detyrën. Duhet votosh pesën sepse kemi për çuar përpara dhe për të mbyllur korridoret, korridorin blu dhe korridorin e tetë. Janë në kantier, nuk i mbyll dot njëri tjetër. Kemi të gjitha projektet e hekurudhave që kanë nisur dhe do të nisin. në vijim dhe që kanë mbrapa financime të Europës. Për çfarë tjetër? Nuk e di ku banon, se po dija ku banon, do thosha edhe konkretisht për vendin ku banon, pse duhet votosh PS-ën. Por, përtej të gjitha këtyre, duhet ta votosh PS-ën që të përmbyllim një mision historik të këtij populli. Të bëhemi pjesë e pandarë e Europës, duke u bërë pjesë e pandarë e Bashkimit Evropian. Lëre popullin të lirë të shprehen, Ilir Vrenozi është zëri i popullit o Rama. Po mirë, mirë, patjetër, dakord, edhe unë atë them. Është zëri i një partie, zëri i fuqishëm i një partie. Patjetër, unë nuk e pengoj atë të shprehet, ai shprehet shumë fuqishëm, shumë brutalisht, shumë lirisht dhe faktikisht nëse doni të dini kush është në të vërtetë programi i asaj partie, shkoni në YouTube dhe klikoni Ilir Vrenozi mitingu Korçë. Edhe aty do shifni se çfarë çfarë plani ka për Korçën, për qarkun e Korçës Këneta, edhe çfarë plani ka për Shqipërinë dhe kush është lideri i ardhshëm i Partisë Demokratike. Thua i besojnë akoma korçarët këto meselera me xhixhilera që tregon ti si kryeministër, që je ti do të mbushën mendjen që PD-ja do mbetet në duart e Vrenozit se nuk paska intelektualë të tjerë. Sa i cekët duhet të jesh për të besuar këtë përrallë. Nejse ti e bëre, e bëre punën tënde, çdo gjë po të shkon sipas skenarit. Altin, Nuk e nxora unë Vrenozin të mbajë fjalimin historik që mbajti në Pallatin e Sportit të Korçës. Nëse ka apo s'ka Korça intelektualë të tjerë, është kot që më bën këtë pyetje se ka plot intelektualë, jo të tjerë, se Vrenozi nuk është intelektual. Vrenozi është është udhëheqës i udhëheqës i Partisë Demokratike, po jo intelektual. Nuk e nxora unë Vrenozin atje, që të mbante fjalimin që ekzaltoi gjithë dynjanë. U ngrit në këmbë, siç, siç, siç ka kohë që nuk ngrihet për bufin, po siç ngrihej dikur, dikur kur bufi ishte akoma i ri. Jo, jo sot, se sot s'ka, s'tërheq. Kështu që nuk mos ma kërko mua këtë. Korçarët besojnë s'besojnë, korçarët e panë, e dëgjuan dhe korçarët duhet ta dinë që vota për uh, Kënetën është votë për t'i dorëzuar Korçën Vrenozit, sepse unë e kam thënë dhe e besoj. Vrenozi është përfaqësuesi më i denjë i asaj pale, i asaj kulture politike, i asaj qasje brutale. Kjo është e vërteta. Lum ti që ke gjetur këtë popull e mjerë populli që të ka ty, more i mjerë, Mario. Mario. Çfarë t'i thuash këtyre që, që uh, i bien popullit, si ata që thoshin populli është i sëmurë. Mario, ti duhet të jesh shumë krenar që je pjesë e këtij populli. Se ky popull ka kaluar gjëra që pak popuj kanë kaluar dhe ja ku është sot. Se prindërit e tu janë pjesë e këtij populli dhe me siguri kanë sakrifikuar shumë për ty që ti të kesh edhe Facebook, edhe të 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 flasësh këtu. Kështu që popullin lëre rehat. Se populli di mirë se çfarë bën. Populli ka një shqisë që individualisht ne Nuk e kemi, po të gjithë bashkë që përbëjmë popullin, ia japim atë kapacitet. Kështu që populli nuk ja, populli nuk ja hedh dot njeri ti Mario. O zot na mbytën komunistat. Ah, i mjeri ti, s'di ça janë komunistat fare. Kur ka qenë Buf, Bufi kryeministër gjërat kanë qenë më mirë, ka pas më shumë para për njerëzit. Ti ua dhe vetëm 2-3 persona dhe 9% e popullit po vuajnë, ti do varur. A, i mjeri ti, i mjeri ti, s'di ça flet. I, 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 ky quhet lavazh truri, është term politik. Lavazhi i trurit është një term. në literaturën politike që përdoret për njerëz të cilët në jetën normale janë normal, kur pastaj hyjnë te politika janë trushplarë kompletamente. Dhe flasin gjëra që nuk bëjnë asnjë sens, nuk kanë asnjë logjikë, nuk bazohen në asnjë argument, por i flasin. Edhe sa vite duhet të votojnë për ty shqiptarët që të fusin Shqipërinë në BE? Apo tallje me këto pleqtë e marum. Pleqve të marum ju merr të keqen ti komiti Rojeka, se keni dhe ca emra të çuditshëm ju uh, profilet false të kënetës. Uh, megjithatë, për t'u përgjigjur seriozisht. Po mirë, meqë është problemi im që nuk është futur Shqipëria në BE. Meqë është problemi im. Uh, pse nuk është futur Mali i Zi? Që i ka hapur negociatat në 2012, përpara se sa unë të bëhesha kryeministër. Po Serbia që i ka hapur në 2014 negociatat, pse nuk është futur në BE? Apo dhe për këto e kam unë fajin. Po Maqedonia që ka ndruar emrin dhe është bërë kandidate në 2005. Pse nuk është akoma në tryezën e negociatave? Dhe si shpjegohet që ne negociatat e kemi hapur vjet dhe e kemi në tavolinë planin për t'i mbyllur në 2027, më shpejt nga të gjithë tjerët. Sepse, miku im, në BE nuk futesh thjesht dhe vetëm sepse ti i ke bërë detyrat, e kam shpjeguar një herë këtë. Në BE futesh edhe vetëm atëherë kur ti i ke bërë detyrat dhe ata janë gati të të hapin derën. Dhe ajo derë hapet në një moment dhe mbyllet për një kohë të gjatë, siç e ka treguar historia e zgjerimit. Kështu që tani është hapur dera, prandaj. Dhe tani duhet t'i mbyllim negociatat, prandaj. Kështu që kjo nuk është tallje. Kjo është e vërteta që mund ta verifikosh nëse hap pak pak fare. Pak fare. Dhe lexon si funksionon kjo punë. Dakord. Rame, ku i ke ato 300.000 vende pune që ke premtuar? Merre shikoji në librin e pagave të Republikës Shqipërisë. Sa kanë qenë kur unë kam marrë detyrën dhe sa janë sot? Janë pak më shumë se 300.000, që të jemi realist. Shqiptarë të punësuar që paguajnë taksa në librin e pagave të Republikës së Shqipërisë. Dakord? Ju falenderoj shumë edhe ju 12 vite në pushtet dhe premton akoma rrugën 2025-ën dhe ato delet aty duartrokasin pika Tano Karidi, atë vdeksha unë për emrin tënd, Tano Karidi. Po si t'ja bëjmë për shumë? Rrugët që duhen vazhduar të ndërtohen nuk duhet i ndërtojmë sepse mërzitesh ti. Si thua ti? Po ku ke parë ti që të gjitha veprat që nuk u bën për 200 vjet, të bëhen për 12 vjet? Ku e ke parë ti? Ha? Uf. Sepse ke vajtur në Europë, i ke parë ata që i kanë marrë gati nga e kaluara, po dhe ata sot flasin për rrugë, flasin për infrastrukturë, po kujt, që të them unë. Megjithatë, rëndësi ka që shumica është shumë e qartë dhe përpjekja ime deri në 11 maj është që të tjerë të na bashkohen, të tjerë të shtohen kësaj shumice, sepse përtej të gjithave ju pëlqen Edi Rama, s'ju pëlqen Edi Rama, se ju pëlqen gjuha, s'ju pëlqen gjuha, se thot kështu apo thot ashtu, se nuk është çështja tek Edi Rama. Është çështja tek mundësia historike për të futur Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Dera është hapur. Treni i historisë ka ndaluar para nesh. Do ta marrim trenin apo s'do ta marrim, do të hyjmë në atë apo s'do të hyjmë. Kjo është pyetja, nuk ka rëndësi fare Edi Rama dhe këto të tjerat. Në fund fundit jemi të gjithë shqiptarë. Apo jo? Ju përshëndes.